sole curând în faina sa mă. Metagim, dar știi aștoi, asfântarie în mâc poc soi, dar știi dar ce ca ilașnie, porun se cauze. Ce-ai părtit, ce-ai părmedat, selvet mine, care iedat, nu-mi-am sus, mi-am gădien, metgă cu me păsmece. Ce-ai părtit, ce-ai părmedat, selvet mine, care iedat, nu-mi-am sus, mi-am gădien, metgă cu me păsmece. Kush bën e kena mirë, besoj e ke pati. E ke pati besoj që jesh mira me shikush mri. Po po, më shoj. Ha? Po e vjet ti bën këta, ama shumë një ti vjen. Po na thiet. A do të përt pun Gjermanin kon kur e ke majt? Je, duhet. Kur ato ato nat ko. He, hajde ta fin. Ça bonë? Ha? Si je? Kismet sonte. Po, më në verën. Më drejtë se pëngjë. Ha? A dhe një tiro dhe mua, a vesh këto? Ty edhe ty e pjesëpare, pjesë dytën e velin pjesëpare. Dhe masë të këtë, unë e ka këtë një menë në pare që... A da shkërë? Ga me të bërsh. Për bërsh? Ga me të bërsh, kom shku, kom të nusë më ga dhe në pare të dhe... Asë që i ka interesu asë... Ani na, po final në emision, këta kryshë pjesën të anë, ti delë dhe folë me të asë në kohë, ne jemi në emision këtu, apë dhe në më sta zjasim. Nuk po fillojmë emisionin, ose në tërin pra kënë emision, ose po hinjone tash, në një tjep dëve, një anë bukë... Lëmë në nga të muzikë, ishë pak në shumë? Jo!
Kanë veri është në pjesën e parti, në dytën, ose jeni të bashkë për një jetë të dytë? Si, e parë. Bashkë vetëm të jatë, në që vetëm, në këtë tëmë që njëri mi ka pare të bërgjë. Po për çka të ka bërgjë? Po të është për mi lëjë mu, pëse për mi lëjë mu, vla? Po, mirë... Ti e ke ditë që është në veri, sonde? Qështë e kam ditë që është në veri? A, të ka thonë nga një jetë që dhe në veri, mësafer, pjesën e parë? Më nuk më ka thonë, a një, a kur gjë e është, vishë nga thonë, a përshkën për shkëtimin në misjen, që ka që bërë. E shumë e të botë ashtë jo në bërë. Ma së tremi në mizën heqë, shka? Po nuk është në regull, la vla, në të mjerë parët, okej, okay, unë e përshkaj. Ku shë kjo, bre? Da fina, da u t'i këmë tarë, qësh? Jo, t'i më gjë shumë mirë, qësh ku shë kjo? Pa shfar parët këni fjallën? Në mbromja? Më kanë më rekom pënu të kjo dy herë njës një ka dhonë parët, bro. Dy herë kanë njës një ka dhonë parët, bro. Unë se di qësh mund është më bëhë kështë për një, kur e dhe shumë mirë kush jam. Dafin, o shko rri, që të ndurë zgjallë, nëse të ko, merë në veshme se emisionës, në e më të hinë emision. Unë e kam sigurimat, në të merë në veshme të avë. Jo, jo, s'ka nevoj të për kësi, jo, jo, jasë më mëzmën e gale rri për të zirën e këtë përmë më sërë në më kërë. Ka nevoj, se edhe plus më bëhet, kështë nuk pët një, së të po bëshë kështë pët një. Asë ti ishtë një, bjeri... Jo, jo, nga, shko, rrej mas, ullu ti, është një emision, na, kja të mas 52 hindi. Jo, jo. Sa, parë janë ato? Sa, bre? Dafin? Që vishë pak ulemë, së shkët e qëtë? A e disa shumë të tua... E ki bërqa? E ki bërqa? E ki bërqa? Jo, mërë kush, mësë... Si... Qëfar të bërë të këtë... Po thotë që ka bërqa, vëllo? A? Ki në koncert bërqa? Jo, mërë si... Nëse i ki i jepi, a burë, unë t'i japë mija. Jo, mërë qëfar bërqa, qëfar asë... Nëse i ki i jepi atë mija, dhe lovë, jam asë në bërë problemi më qënë. Po jo, Së da qikë, bre? Nga, në dopë se jemi në emision, blo, posh, zot, posh, Allah, jemi në emision, nga. Këta, vesh pak. Mi prukë që se duhet, nëmë. Jo, jo. Jemi në emision, blo, ja. Të borë, se qikë të një avas. Ullë, ullë, posh, ullë, po ullë, vesh, jemi në emision, bre? Jo. Po atje, mone për, atje, mone për në emision. Ullë, bre, lo. Çka punë, da finë, lesët, e bjerë mas në emisionet, mone në emision, unë t'ja për një. Do t'i bje parët në ti në emision edhe pi? Vetë kësimi prostitutë, nasionë. Po jo, mësë po m'interesën ti atu të shastu tësh. Parët që ti edhe qaq. Ole, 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 Çfarë pore? Pore. Pore. Vazhdan këtu. Hale, hale, shkone, shkone, shkone. Ullë, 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 beshë këna. Ullë, ullë, shto, ngam. Ullë, shkone ju, mas emisionet t'i e porat njëri. Jo, jo. Ja, porat. Ja, porat vazhdan emision. Jo, jo. Madina qa bërë. Mas pare kjo po bëhet shumë i madhë, po bëhet kështë sot një. Ullë, jam i madhë për qeni gjenja. Ullë, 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 As pare, as ti pare se, ku shetë ju, s'po t'ja ku shetë? Aha, jo, mje shumë mirë. Që kjerë ti? Shumë mirë mje. Dhe, vlo, hajde, dhe, shara vëtë. Shë s'ki pru dhe, se vetë, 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 si të unë arme, vdo. Jo, më s'ki, s'ki nevoj më tu, t'ish pare, ti bjenë, dhe qeqë, s'ki nevoj më asha. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, Vësesh duke u rëzuar, mos li kuqi, po i bardh pak. Shka kini me këtë ministrin e PDK-s në Vërhogjën? Kur gjë? Mres, edhe një herë. Sej. Shpatim. Duart Rokiti për orkestrën më të mirë në Kosovë, orkestra Prishtina. Për e hapin energji se energji kam bollë. Edhe pse jam kështu pak si slim fit. I do po kam punë me një njeri që ka shumë energji, full është. Po më do këtë Golden Eagle-i, London e parë e merë pitina të energjisë. E presi me shumë Duart Rokitje, njeri unë i cili se të nga ka ardhë nga Gjermania në emisionin tonë Kosovë Show, kampioni unë shqiptare karates, i madhë dhe në vejtë rizi. Hajde! Ka dollu. Mas parë me take vërrejtin. Se?
flamuri kur nuk lehet poshtë. Ky topi emisioni tjetër më s'u ta bëktu. Ja, është sprov. Jo, le ti shprova. Di që flamuri jon kuqëzi. Po, momentalisht këto që kena mos ta shoh më këto. Kjo është harta. Po, harta është. Nis politikan ton, çka bojnë këto? Se a di pse po na mos po na vjedhën atë pjesën tjetër tokës edhe po na lënë edhe pa harta dim. Ata muin po. Kët pjesën ku po dinë ata më morr vish me na hongën kët pjesën mas. Yes. Se përpara s'muin me na morr. Për mbas ama kët. Mbal, që ju shish me të bo kamerë më shëth? A tu të pak? As pak. Për dhe me? Jo, valoj. Zemra? Po ti gjithet. Ato, u dash milojnë pozion e këmë rejë, këmë bo lëmë, sënë. Sikur. S'po kryhet. Sikur të muratorin me bo mura, që është të risaj. Risaj. Po më dukun pak dhe thasht, një 10.000 pru. E në vejtë rizit pora kara në një kamerë të më shëth. Po qysh nuk o tut. A dhe të nuk o tut? Më ka posë nga të mu. Mës t'i shkon, i shashtris. A dhe pse, disha që këmë mdo? A më thesha ti si dhe të shohon ti jam shonë a jonit? Ja. Ha? Unë shqiptarve, s'kom qef, mi jam shu. Po t'jo qove, mi jam shu, qysh? Po qove, mu pregatit thash, mës më jam shojnë mu. Nuk dihet. A banë publikit dashën shqiploka në re shumë. Bravo. Kjo, për mu ishte. Për mu. A banë tash për një vejt rizin njere? Bravo. Gëzuar dhe mi ishte në erë dhe në emisionin tonë të përjavë shumë Kosovë Show, kampioni ynë shqiptarë që më ka që pëtëm. Kënaria këti kombi për sportin e karatis jeti. Më daqë ditë nështë përse di. Ajo është dhërat e Zotit. Zotit që atë dhëranë së mundë kërkush me ta marë. A për ta din këj popull? Popull janë është maj mirin botë. E këta tjerë ta pëdin? Dirë, këshere, politika është... Që shë të ndilë? Këta tjerë të politika kështë? Jo për ato, po politika gjithë kur në përket vendet e kur kanë qenë lufta, jo njësojnë, vetëm ne kena kupju dhe kena vjedhë për jatinëve. Lufta Kroacis, Bosnës, Afrikës, ju shku tonë pak në specializu dhe shash përdorin këtu. Po thu që, a kam su mje këtë ardhë? Ne për vjedhën armatë mirë në botë. Po thua? Vjedhën lezetë shumë? Po, nësë pari, këtë tonë të natë kokërë në adorë, këna vjedhë qarapa, është është po vjedhën matë sende matë madhe. Po thu që kanë vjedhë, shqiptarë të kapak që? Sot e sot vjedhën. A të ka ona e punë aty? Po, unë këtë di, po nuk di me vjedhë, po i marë, kështu direkt i marë. Pa, me edhe jetë sa? Pa, normal. A ke vjedhë stila për shambull ti? Jo, më rrëmë. Ose qokla? A të kara? Jo. Po s'kena pa, se vetë i këna ndresh për drunë që këna ndresh. Nuk tutët e akuku. Arremi për i me undi sonde. Ja. Qëre, zdija që ai bokseri, erën e kalunë këta kam shu, kështu për maji edhe u shtafë që kur ta fusë njënë për me, vitja të fusë. Amo, shka bënë e mytë i shpëtim? Shka bënë? Po kur gjo, një ma pak është edhe... Ha? Ska mo shpëtim, a s'ka oksi mo? Unikat jëmë? Vje, unikat, e në tjetë është. Unë kom shumë respekt në dajteje, se herën e parë, Valja Malja, kur kënë ardhë në diskotekën temë edhe... Falë, për e të parë në Gjermani, kur kam shku të që ke burë, në ka thirë në diskotekën temë në Gëzil Kilshen, falim djerit. Kur ka ardhën e parë, pisho që të do bukuroshit të mira, cikur që ishtojnë të ene kukla, edhe këmë qitë qytet me shetit, edhe në konë do përime, në konë kukla ato. Edhe këqyrë këtë është në qërë njerë gjithë gjallë. A përdo? Edhe këmë... E ku marë, ku më tonë, hajde se këtorë, jo, dekë gjonë. Nuk livrit një këtë po. E tani pëthoni pëse rejë, e valla, që është me rejë, është me rejë me bollëm, s'po kryhet. Të regom, a po stërvit halo? Po stërviti, po e ku më pasë një operacion, e ku me e kilë dhirën, edhe ku më shtu një 18 kila. Si sharë kur në program, po je shumë i respektum. Po gurdit, ti pi ujtë Vardarit, në atë kohë, edhe ma ka ne kilë dhirën. Qokolidi që kështu 18 kila, qokolidi? Po, ama është një 7-8 mujë, s'ko vej, di. A për me lakmi? Ja. Për me? Po, në më konë, ju më konë gjithë si kur ti. Qëra. Po. Hajtë quti. Po, ama... Asë mund është... Qu. A mu ishë mi bosti edhe skreka? Po. Kur një anje? Kush? Ti. Nëse mi nëmëron një rënë, pa e nëllë, po? Rënë, po, hajtë i shkotë. A ti nëllë është, nëllë dhe ullë është, ja për gjëmë. Jo, për zotë, jo, hajtë, e, ullë në tokë. Qështë pëtëm t'i bo? Esë, esë, esë për mu, esë. Qështë pëtëm t'i bo? A më ti mullë për mi mua? Esë për ti mullë, që amë... A të për t'i bo pa durën, verë? Jo, e me durën, amë i komë, vishtë Tre, katër, val, që e përshe, a për të padurë me t'i bo. A më të të qëto, qysh? Mund të tek kërë në akon matrikë, që është i levrashim
orat me. Ngenisim. Me ato bullica. Me kual. Se më të kualit ki titull e malë me të adonë. Ma garë, thë i. Gëzuar në verë. Gëzuar. I mirë është, ha? I mirë është. Ani. Bimi qokla t'ja vjerëj. Djem. Po më lodhe ty këto, apë më lodhe, me më lodhe, me më lëmësion. Me ti të kluqë. Unë me gjepi. Të regom, së po mirë është me këtë sport, mo, pse? Vena, unë jam trener, jam shkoj në përvendet, në thirë në Amerikë, në Japoni, në përvendet. Po, të pyta, kështu? Kështu a për më shtru? Më re, me bondeshje, jo, mo, a? Unë jam penzion. Ko është penzion? Unë. Najnë, ti në penzion, kur nuk dalë? Ti që, stu të mo? Jam, po, ti e në verë. A thonë që Bruce Lee e ka shpu letrën? Me... Jo, kërë dollë, altia u dek Bruce Lee. U dek. A thonë që e ka shpu letrën me levizje? Po, normal. Ha? Po. A je sigurt? A do më dash letrën? Me lëvizje. Ta besoj. Me çka do më dash po? Viçka do më çka bëton? Me gisht famës, me gisht dorës. Çu çdo që ata shoh, mëson atë pete. Me kravatësh po i. Et ai ta shoh. Do të kiti për kampionin. Enver. A ka sportistë nëse do të më mburr tash kombion? Te karatesë, po fjala. Dgjoj. Kombion u ka mburr gjithë pisi ekziston shqiptaria. Ne kena pas gjithë sportistat mirë. Shtë vërtet. Edhe është turp me thonë që s'kena ne sportista. Por ne pi arrojmë sportistat. Se kjo periude e 18 vjeqit për mbas, ata kanë qyrë, ju e dini vesh tash, që më ka i zbëllu Amerikën, ata kanë qyrë që shmë pasënu. Duhet me ditë këtë shtetë që numër një është arti, kultura edhe sporti, është mbi shtetë. Ambasadorët. Jo që në ambasadora, ata e në bishtet, shemëll Amerika dhe këtë vendet e botës që apin qëmos vetëm më qu flamuri. Shtë vërtet. A në basë luftës kërkuj që ka interesu flamuri, a së kërkuna që ka interesu kur gjove që kanë këshyri e dini veç që kanë bo? Spatën para, bre, në verdi që shumë, haqjumë në luftë. Para 99-ës, ju të regoj, këna mbajt seminare në karatese dhe seminare në ndryshme, në për male ka nikë njerëzit për male më ushtru Shqipërinë, Maqedoninë dhe vendet tjera. Ta shkurësëm një liri, këto 18 vjetë, jo që s'po ushtrojnë, por nuk kanë kushte. Atëre, edhe matë kushtet matë këshia janë konë, këna ngërë buke qaj, po i në konë... Ka plas motiv. Fukara zotni që të dojnë, aftëm. Ka plas motiv. Qëta që është kohë shumë e keqe, edhe ne kena sportistat mirë. Ka të mje sportista? Në 1.000% ka. Së të vërtet që ka për mje, po apo banë këj vend mjaftë për sportista? Jo, kur gjoj që. A ka për esen për ty këj vend, për shabu? Po vetë ure kërë marë që 18 vjetë e fundit që në Kosovë që marë 99, 17 vjetë, kërë marë këtu, asë një institucion musëm ka thirë me arë me thonë, i sportit me thonë, e në veritrizi. Hajde. A dini ju kampioni botës, ma i miri, dhe me këtë turnirat botënorë që këna marë, po më thirë, Universiteti Japonisë mi mbajtë së tërivitje, jam i vetë mi i barë një stëri që afë ko marë lektë Universitetit, të Amerikës edhe shumë vëzë tjera. Tajnime. Të e në shveri marë në Japan, ja mi hapin ka 10.000 dolarë që amës që nuk kanë ata lidhje. Dhe visha kanë që është emë që ka emë një Japan. Që do këtë kështu? Ata kësha pasën e Stojadin ose Johnson, ata më këshin prit mu të kufilje me 10-20 kere me të pikat kuqë. Po, kjo e Djarë Jusufit e njojnë, këtë s'ka lidhje. Le, se në rej, Ioni është. Qa është Ioni? A kipa, shqiptarët me Japan ku të takohen, hu! Po, po, kur gjo, po, ata tonë nuk rejhen. Unë këtë labi sportit për foli, është dhëratë e Zotit, por të tash edhe mundën këtë me verifiku që onë ata sportistët dhe karatistët tonë këtë, që onë ata mundën vetë me tërgu që është një generacion ma i vjetër pi tjërëve generacioneve, unë që ka di, ata mundën ondër me po. Po është njëri s'ka ditë me më shrizu, po Zotit ma dhe është kur vi këtë gazetat, televizorat, keqë këmë përveni rridrizin, për ata tjertë nuk shruin se qashtu... Je ikona në verë. Po. Je ikon e këti sporti. Je ikon, të është pati hismës me egzistu, pa të gafin e kjetin në balë, së është në vejdrizi. Jo pëse je këtu, se përqe je këtu të rejtë për lëmë, pa mua me e tënë. Ko është ma i fortë, kje ma i bukurë sënë, s'ka një verë. Ko është facjam, pasha, pa minë, facjam. Ka dhe ma meqin që e ki pas ma të fështirë një sujtonë të rahjes në karate. Po, nuk më pas meqet fështira, se jim konë gjithi përgadit edhe unë kom lujt lojna në kulemin dhe me këtë spektakl e kom bot edhe unë e kom ndryshu historien e karates në bot me teknikat e mija dhe me këtë s'kanë mujt me pas as Japan, as Kines, as kërkush që akum bëhonë në ato sfera. Po kom pas lojna shdorëshme, se këtë kanë qenë mirë, shemë dhe Angles kanë qenë mirë,
kanë qenë mirë francez, kanë qenë mirë italian. E mbajnë një lojnë mend në mboj. I marrë një anë, u konë një zizak një 2 metra ka pas kytë e madhë. Sigur të ne ato kazana që u lashim në atë kohë. Për jashtë. Me ato patërkat. Që i nëzishim për jashtë. Në të tijë. Edhe, unë i kisha duku 19-20 në Amerikë shkova. Po ata kanë këtu që jëmë zizakune. Edhe luftën e fundit, në finale, unë nëse ne ishim matë profesionalizum se Amerikanë, se Amerikanë ushtrojnë 3 muaj ashtu, po që ashtu ishtë turniri. Kurina ma mbonin, tha, a jem Sërbin. Dhe tako, ndalë, që dhjë, tha, shakoki, zezaki, sigurisht e pas kanë pjeka, tjetë kënë marzihu, ka bojzi. Edhe unë janë isa, u kesha. A i tha, unë jem... Unë jem Sërb, po. Sërb. Edhe u të reka, unë edhe shtash referje, ja tha, filloja, kura filloja në për 3 sekunda e deklasova. A jem Sërbin që tha? Qartë. 3 sekunda? Edhe, prime ishi fort, ama për 3 sekunda e fitova. Kura dhe një zëtni 2 metra ishë ati, tha unë e kam e më një në filan fisteki, tha jam i Sërbis, tha unë i kalzova, tha me thonë Sërb, se ju shqiptarë të dërën Sërb, tash vesh me fitu, tha. Vesh me fitu të ndeshe. Tash falimderi shumë, tash. Pse ty, aja fjalla, sigurisht, ka po pak presion psichik edhe... Shqo, presioni i fjallës nuk më kanë dekoncentru mu, për mu dekoncentru se mu vezën e shtash me asi, se ne kena një vetë kontrol, shamë nuk kena një shumica e sportistave tjerë që shamëllujnë futbol, ose basketbol, ose boks, ose si karatio është filozofie vjetër e maj vjetër e filozofie në boqë që egzistantë. E sporteve. E sporteve, se karatio është komplet koka. Edhe këtë kamerën e më shëfë që më bone, unë s'ku mujtë mjërën më jam shu ati. A është filozofie, unë e këqyra ata djemë kretë, ata djemë që ishin shumë qetë, edhe nuk ishin ata djemë për më shu mu. Sa distancion o kje dhe sa distancion aje. Edhe ku je, për që ata të shtysha ty, se e lirojsh atë vendin, shembol. Miro atina? Po, jo miro atina, kështë që është... Ule dorën se me njerë ragoj, si ta shoqë qështu? Ja. Ule, pljutna, ule. E për që ata, karatja ka të filozofin e vetë që është diçka sport edhe me durë edhe me komë. Po, ma shundi me kuk? Po, me kry, kur s'punish, me asë i e fut me kry. Tregona... Jemi konë, që është rejë një rësë para një 2 muve që kemë bashkë në Gjermani? Hajë të regojë publiku, se nuk e dhja, të regojë. Jo, pasha zë. Tregojë une, që, a të regojë une? Jo, për të regojë. Unë të më tregu. Mbromje të nverin, diskotek të nverit izit në Düsseldorf, duri me pika i cigare për jashtë. Jo, për të regojë. E një rësë edhe po fletë diska me do vojza shqiptare. Që kjo, shqiptare, si na krejtë, tha Këtë tha, do më rej me ty, kjo ne i tabak kështë kur gjatë, në regullë, në dinë mirë, kështë jem të punu une, i tha lagovë, në veri, i qetë, tha lagovë, s'ki nevojë me mu me pas konflikt, tha i tha, ja, po përdu, më rej, ja, po s'përdu, une desa e kom këshyr e në verin, ku e më këthuj kështu, e kështë parë zubat rusin. Tha shë më, që po më në verë. Po, e ke dhe aj DJ-a, DJ Blake, është DJ-a jonë majnë. Kur njerë se kom preko në ata mëse qëtë do. Dorë teme, jo. Am kipati jo, tash. Unë mëse po va të këshirë vendë të fojme të të qyshë kështë kom puna. Unë se kom preko. Kur u këtheva këri shparëzuar u, si qështë të që. A më të mirë rësë mirë rej. A, i ki qefë një vera? Rësë edhe ata që i kena nga të rësëve. Ta tjertë. Atë kara e në verë kështu me ta të pru dikush për një në jetën e përdisme dhe me pos në i problem fizik, konflikt fizik. Vendet ndryshme në kometu në Lem të Amerikës, ku s'kanë guzu me i të bartë atje, ne kena boj historit madhe atje. S'kanë guzu me i të bartë? Po, edhe ne kena i atje kërë kanë po, se sot e sot shembol shqiptarët e gëzojnë që a kena bo në atë kohë. Që kur generacioni jemi, dhe një generacion pak maj vjetër që konë, edhe generacionet matë vjetërat e Evropës që sot hajnë bukë shqiptarët. Shemë, kur ta merë veç të zezak, ose Amerikanë që e shqiptarë, veç të thëtë në fartë, ditë në mire bashkë. Vazhdo? Vazhdo. Qa këtë bëma tjene? Po, kjërë, si këna lënë, se ne nga do këna një fratë shumë e shnoshë. Fratë e bukurë? E bukurë, nga kanë po që nga të bukurë të mirë. Së mështë i asë për bukurë? Edhe kënë nga kanë po, kanë mendu që ne tutëm. Po, ma të cona se zezak të datë atyre s'ka kërku. Unë nuk jom racist, ka dhe minjerë. Unë nuk i, zoti i madhë ka falë këtë njerëzit, në me kënë nuk kom kur që farë
unë kam qef të gjithë njerëzit me jetu mirë, me qenë mirë, dhe me kënë nuk jam sigur me thonë ki aj zbon, ki bon, se edhe nejna qa si ata. Sigur është njerëzit me. Qashtu. Sigur është. Fjala e fundi është lam të mira. Thuash të fundit të shira. Tani zombrëmje ty zdo të shoh, oh, oh, oh. Ti do të mbetësh i vete. Është e fundit lam të mira. Jo ti s'mund të jeshe imja. Të jo të dashurosh. Nuk do të jesh më kutja ime. Nuk do të kesh më lëthatime. Ka jeta ime të lutem. Ti merresh edhe me organizimet të koncerteve dhe mbrëmjeve rinore. Çfarë të folni, kam dulë kjo. Merresh me organizime të ndryshme. Pse vllati me muzikë? Pse vllati me organizime? Pse ti ju në klub ose më kthyn në Kosovë dhe me udhëheq klubin e karates Kosovës? Ose s'po di sa më thon. Ju mësupi juve. Pse vllati neve? Se këtu Bozagjia bëhet doktor. Po. Doktori bëhet politikan. Po. Sportisti që në diskotekë. Po. Dhe me këne asnjëri që janë lamitona. Mirë këtu punë pëlqen. E, apo jetë gjallë për kësaj pune? Apo ka lek? Unë punoj që ju marë 97, 98... Falë, pëse për prejkë që temën, së për prejkë që tonë, për shamu, qëtu? Se, a këto? Po. E kishim një ramë tërshijave të në bikë e pikushive. Aha, ramë. Dhe minzi me e pritë që mu pjekë për me hongër ato. Tërshijet. Tërshijet. Këto në prejkë a rikën temës. E, bre, që... Po kam qërë të afrek, me të afrek dorë. Shqiptari me të karika. Jo, po të afori karikin. Po thua? Pse me muzikë ti, pse me organizime ti?
98-ën, 97-ën e martë, me përpërzim disa njerëzve që u dashë me qenë Shqipëni para luftës, dhe kërë e martë atje, unë këmë qenë atëre karjerën më të minë në histori që shamë me regjisorat Talonës, Vandamit, keqë në kona... Do të flasim ma vonë pak për Hollywoodin. Po, qashtë. Edhe ju marrë i konkret dhe tira të mija që këmë pasë, që mi kanë caktua atëre, edhe normal që u konë 99, 2000, 2001, 2002, dhe në shku 4-5 vjetë, kërë më këthy në atë vend këmë këmëtu une, 5 vjetë ishë në rruzë gjërat. Kosovë këtu nuk ishë vetën për me punu si këta shokë të mi që në konë, që këna punu, për masë pari, kur gjosë këna punu, masë pari këna pështu shpjen tonë, katundin tonë, qytetin edhe qytetin tonë. Po, pjesa maj madhe atinve 80% ata e këshin punu për me punu për me, sikur që e kam bëhë stupët atë keqin për me mu marrë vesh ku mu konë, qa mu konë. Se 99-ën kërë në marrë në Grandune, që atë ditë kërë ka i NATO dhe ne këtë këna qenë poshtë, vetëm Grandi ka punu. Edhe i shodha dukush e ka gjeru atë pamje, me pa që ta sot të milionerat që jonë të janë, këndje që shënë dokë. Që shënë dokë? Ku peqetës to? Po, peqetës për ty mas pari që s'ki pas as setër, as kur gjo s'ki pas edhe... Unë i kam sponsorit, ashtu këtë qëndë mijat, ashtu. Leti sponsorit. Sponsorit mi vjetë mi vesh, mi nërë mbromje. Në basë 6 mujve që s'kan dit me vëzit aeroplanës, edhe aeroplanës këshin gra, po që s'kan dit me gra. Ma po, u të gjujë shkep sonde, ka zëmë ti mu, qëka ke po ti për vendin tënë? Une? Po. Unë jam 30 vjetë në punim vendin tënë, full, edhe do që pjodheqin Kosovën që onë pjesën matë madhët Kosovës, mundën me andru që akumë bëhune. Qëka ke po? Ni? Po, ajo së, akumë bëhë për vetë edhe për komentem, s'ka nevoj me... Me kalzu. Me të regu. Ato se këmë bo për lavdes, se këmë bo për... Kjetu një këtë gjatë në Kroaci? Po. A ka qenë edhe banori Kroacis? Po, banori Kroacis, këmë qenë edhe kom në qytetësinë e Kroacis, edhe në atë ko Kroaci... A ka ardhë në atë ko, kam e përbohet që ka ardhë në atë ko, prezidenti jonë, Ibrahim Rugova, indiri, në shpinë e juj, ka najtë? Një milionar. Ibrahim Rugova... Ka qenë lidhër ofër me Ibrahim Rugova? Unë e më konë politikës nuk i takoj. Po i takoj popullit edhe unë ku ka pasë diqka një të bimë ose diqka për kombinë në mkoni për në basa tinëve. Pra me ndo, ta shtinë ku olë moderne, në vejt rizi, në zemër e ka Ibrahim Rugovën, e ka simpatizantë politikë edhe e ka shokë pacollin, a shkonë protestë për Ramushin. Me ku një jebore? Shfar kombinimi? Në zemër e ki Ibrahim Rugovën, e di? Jo në zemër, këtë popullit që është i meqëm edhe që dirë me kalu, veç ku me të regu që është po ka përcej pi politikë e sport, o për din politikë. A dinë sa sportista në botë, në Amerikë, Carl Lewis i ka marë 4 medalje olimpikë për një kampionat. I ka 36 medalje olimpikë, i ka Carl Lewis i edhe miliona sportista tjerë. Po, Muhammed Ali a konë Muhammed Ali. Ose vërtet. Muhammed Ali a konë sportisti maj mirë, pa i ka pas 4 segmente. Ka ditë me kajtë, me kesh, me ndimu, edhe konë që kërësore njeri. Njeri, kështu. Që ashtu. Edhe Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova konë njeri parë i anë që ju ka monë me ato gjëra që i ka i aso i rrugës me shokët e vetë dhe me ne kreqen akonë atje. Edhe a i jetet historikë. Së është normal. Unë si më konë i politikës të Rugovës, po kur ka orë dhe a i vetë ka pas qefë që e më dhe në Mostar edhe në Zagreb kur ka orë ka thonë ju shkoni flenin ku dune me fletë, unë kom qefë me fletë të krevetje në Vredrizit. Të në veri. Qa është? Bravo. Doa drogitje? Shumë bukur. E ki në zemër Ibrahim Rugovën, pacollin e ki kështu politikanë pëmdogo që ka gjaja më në krajnë, ka herë. Ndiko. E delë proteste dhe thush ka i më Beograd për Ramush Haradinin. Jo në Beograd. Krejtë Kosova ne duhet më që, për me shku. Ne duhet me di që shamëll kena fatë. Shumë të keqë që nga ka shkuat e Mjashari me familje në vetë edhe shumë dëshmor të tjerë. Shumë respekt për familje Mjashari dhe... Dhe këtë dëshmor të tjerë. Unë këmë pasë të rrasë të këmë pasë në Shqipëni, Ademin, edhe ja një familje shumë mirë, ja respektojë është një familje që nuk ka fjallë me përshkruat familjes. Së mundet me përshkruat familje kërkush, po t'i shkonë atë e Mjashari gjallë, t'i shkonë njësaj si Ramush Haradini, që ashtu e këshin të trajtu. Ramush Haradini është një legende gjallë dhe jana që unë s'kom kur gjo me atas, asë më një dhe kur gjo me Ramushin, po është një legende gjallë që është me të vërtet ka qenë një luftar që rralë dukush mundet me mbri ato. Edhe normal, në njerëzit që egzistojmë këtë tokën që nga ka thonë Zotë jena këtë gabimtar. Pi meje, deri të fundi, këtë ne gabojmë. Po, ne si popull duhet të gjithme përkra
ato me përka ideat e ati se shembol ne duhet me qenë pak ma parlamentar, nuk mund e vlesë që është me bot diktatura si kur fkone Enver Hoxha se e që në konë titë se shumë njerëzve tjerë me bot 40 vjetë më konë pushtet. Je kam hinë qërë më dola lama shumë? Ne duhet me mbajt, aja këna dhonë shembol 8 vjetë më dhe që një x-it, po, që ka po për 8 vjetë kur gjo? Falim dere, shua këshire punën tonë dhe se rinia janë, rinia janë o tru, e di që e din edhe krejt, e din që vendet e Amerikës edhe vendet e Anglisë edhe vendet e Evropës, sa njerëz i ka që din me odhesh Kosovën, ta bojnë Kosovën në Lëvut, a plus sa multimiliardera kena ne, që ta besoni që për 4 vjetë njerëzit kanë marë turizm Kosovë, jo marë me jetu, në turizm e pa që ka pëndonë në Kosovë, por nuk lojnë. Shka të bebo? Që dhëtë me bo, dhëtë me marrë një aeroplan, dhe mi shti ketë në farë aeroplan në ato... Kanë? Të jetë dirë ma mirësore, kanë. Ja, unë zdikur që, kanë me shtimë? Mi janë i spi ma që dhe njës, atje, marrë në Kosovë, Shqipëni edhe mi që pak në Australimi, jam drejtë kanë vilë dhe me tu atje ta artistat tonë. Artistat? Meden, këta djemë tonë... Qashtë, Meden, Sinonin, Lomin, ata qashtë, bravo. Bravo, he, ko e qetë ki, ko e qetë, he, ko e qetë ki. Mirë, ke thonë që nëse Ramushe shkonë në Beograd, edhe unë këmë shkonë në Beograd. Po. A i ke kërsnu këta? Qërë me të kazu. Unë kërëm shkune për këtë, jëmë në gjarje tre luftat tona. Një luftë këmë qenë në vitë parë, ku ka qenë... A i ka pushkë në nëmërë me dojnë në vitë parë? Ska lidhe, vërë të kazuva, së amë jëmë konë, që atë jëmë konë. Po marë të regama, ke gjutë nëmërë pushkë? Jo, së dishë, unë i kam gjishtat për pushka. Edhe... Qërë do gjisht i pushkës? Po, kjo është taman, po. Kjo po. Taman, qysh? Që është aftë. Hani, spesoj ki tjetërin. Kresore është, me qenë ngatë. Si se dhe ka punën e vetë, kërja fillon lufta, logistika, financa, luftari. Mendja. Këhet është e asje, po. E kërdenume, e zinqirë. Dhe me thonë që ne jëpë shumë i luftër që këmë qenë ati. Edhe së mund të kërkush nesër atë mjesë temi, ja bo me gjishtë, kërë këj posë babën, kërë ka qenë lufta ose sendet matë qijatë Kosovës. E përgjë ata për Ramushin, po këthejmë themë se Harove, është shumë pak me shku në Beogradë. Duhet mi më partë të Beogradit. Qa kështë e bo atë e në verë me shku në Beogradit? Qa kanë me mbo mu ata, qa kanë me mbo? Qa mundën me mbo ma shumë, ka zëmë ti mu? Qa kështë mundën me mbo ma shumë? Se me mre ose me mra? A jenë gjendje në verë me dekë për këtë venë? Kështu nëse lip nevoja, isha Allah kur se lip nevoja mo, pa je ka shumë me dekë për këtë venë? Nuk thiret kur njerë në luft, kur shkohet në luft, du me shku me dekë. Thot, du me shku me fitu. A je gaqëm ti, nëse... Unë jam gjithë, jem konë gaqë dhe jam gaqëm gjithë, jem konë për me fitu. Edhe ku shkohet fitoj. Bravo në Vejdrizi! Pas dyre fjallëve nuk kam qare, pa i falenderu këta që në ndihmoj me majtë emisionin. Marketing, këthejmi pas pak me njëherë. E. Kur të këthejmi? Bungur që. Kur të këthejmi? Deep and shallow.
Se me dirás a ser mayor.
Kuçi, Kuçi, bravo. A ti je që Kuçi pe kallë gjithmonë, po thojnë tjerë te kallë, kë këtë e kallë ti. Shka ta me menja për Muslin, e në verë? Për Bruslin? Po. Gjallë është Bruslia, kë kë joni. Bruslia e Kongës. Ja, ka dhuni. Bruslia e Kongës. Një rast mi afkazu, Faruk jo është muzicienti maj mirë, Faruk Hasani, edhe në Amerikë njerë, dollëm këtë bashkë atje edhe hinën pak lojave, asi... Ku shu kjoj, Faruki? Faruki... A, maj mirë është që kua këtu, nëse e ki për informatë. Po më dhej për diasporë. Edhe... Flerë me një dhomë me Vedatin, Stupcat. Po, ku shu kjoj tash Vedati? Vedati, shokjot. Për shëndesin Vedati. Edhe... Gjithë natën qohet, Faruki thotë, ku jam? Edhe ka... Vedati thotë, ku që të atyë, thotë? Unë jam Migja i Brustis. Flej! Qohet dhe një, kush? Migja i Muslis! Migja i Muslis! E zë gjuhë më njerë, Faruki. E në veri ka do... A ke një herë të knu në verin... Ja... Musli? Jo, së përzina profesion, shpa. A ke një herë të knu? A ke një? A më pak mikrofonin? Jo, ma, për do t'jene. Kur t'martove një herë në martofsh, ndasë me ekipi meje, Muslim. Se kjo t'a kallë dasmen. Qa dhe me kënuson të pak dhe qka? Smoj va, se që jam mirë me fytin. Jeftu, a si kënë këntarë, të dinë që vinë me, Allah nuk jam mirë. Po që të më dhëtën fare. Kuku, marrova me fytit, jam keq. A ma ni... Shuk jem, Ismet Begjeci, ser, vike në koncert dhe njerë, kreke në playback, edhe ja me keme fytin. Tho që e ka bon, thëke, peprovej zonë, po ti playback e ka kënon. Pse peprovej? Mirë, Enver, që të jemi të me hatin total, dhe qka me naknu, a më bakshesht nuk ka. Nuk qezin bakshesht. Së bëjë së ndër me knu që sa bukur, bukur nëjta, edhe kjo zë njusha shumë zërë e bukur. Unë nuk po thëmë ty me të knu bukur, ti knu keq. Amo, po thëmë këta i ke për bukur, unë në tjena për keq me knu. Amo një, a, bot. Ullë qëtë, ullë. E me dhezi live. Mëstaroni në përdosë në atë velës më në atë velës më në atë velës. Mas poti më në njësë kështu, sikur në muzika live në për diasporë. Shefin e restorantit, diskotekës me përshëndit, në emërën e përnajit kështu, këndojmë kongën kështu, fila në bosin, bosi Lucernit, bosi i Curihit, i Mannheimit. Mësera dhe komandant Leopardi. Ma vonë, ma vonë. Për atu, për atu ritmat. Okej, hajde. Në ti teme. O kry. O kry! Gëzohet! Papare!
A ti falenderoj këta që na ndihmojnë. Po çfarë ta dash? Shiko, këtu kthehemi mbrapa. Me dhënien resort është rrugë për prizaj. A je kon? A ke kthyr ato far? Që shumë kum kthim ata fëmit kum luaj gjithë ditën kum luaj. Po. A je knosh a hin topa? Po jo, topat kanë shku. Ku je i ti? Po ma kanë ndaluar ti. Pse? Se kur kthesha ket topat ja i hupshin. A i shtypshë topa? Po i shtypshë topa. Edhe pse i kanë topat original, nuk e di pse. Falenderojmë pra me dhënien resort të gjithë ata që dojnë ta kalojnë një vikend apo një relax me fëmijë. Rrugës për Ferizaj, ti pëdeshe mon, kilometrën e 4, antistres. Gatun një temë prelet, bre, bra, që e ka fore. Antistres, falem dhe e shumë me dhe një mërësort, shkojmë të Pama, kolegji me ima në vendin tonë, kolegji universitar Pama me 400 universitare në Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë dhe Prizren. Tani me maturantë të dashur, rruga për në Pama është e hapur dhe duheni të shkolloni në një institucion i cili ju garanton perspektivë dhe punësim këtu dhe jashtë vendit. Fani, se unë nuk jetoj këtu dhe nuk jeti vendet mirë. Po. Ta ku i kanë marrë diplomat ta në basë luftës, të cilë i fakultet. Të garantoj që të nasë i kanë marrë. E, për ta di që që edhe në ta marrë një diplomat. Ja, këtu s'ka. Okej, këtu nuk ka. Falem dhe e shumë Fama që je pranesh gjithmonë, pra në Prizren, Gjilan, Mitrovicë dhe në Prishtinë. E kemi të e në verë ki nevoj për banes me bërë në Prishtinë. A ke bërë ala banes në Prishtinë? Jo, s'kom, e veç du t'ja bërë një shokit tem. Ti ke bërë një shokit në banesën. Unë t'a gjeni vend ku du t'im ja bërë shokit në banesën. E ki qmimin shumë lirë dhe ki cilëcin si kur ti që të në Gjermani. Tima Construction i ka në fushë Kosovë dhe në Prishtinë. Oshë kompania me serioze në vendin tonë për ndërtimin e banesave. E blen një për veti dhe një e blen Aziz Saliu që i ke premtua, po? Qashtë. E në vetë rizi pra të dashur shikusit tonë, do në t'ja blen një dhurat bokserit tonë, kampionit tonë Aziz Salihut, i cilit i urojmë jetë gjatë sa malet. Po, une emisionin e kalun ku më thonë, edhe e ku më realizu shumë shpet me shok tonë, edhe ju të regoj kredit që e shofin këtë program, ku shka mundësi me ndimu, mirë se vjenë për Aziz. Ta ndimojmë Aziz Salihut, kampionin tonë që mburim më të. Për Aziz i ka mëritu, kështet janë alon nuk o t'i shqiu shumë sen, dhe ka mëritu edhe një pension, me adhonë edhe një banes të mirë me post, se qëta shë shkonë, pak edhe nuk o mirë me shëndet, edhe besoj shumë shpejt këto, një mujt, dy kanë më realizu këto që ja kumë premtu bashkë me shokët e mi, edhe Begjeti. Me e tonë duhet rëgjitje, me i drizi. Atëherë pra, ju propozoj që këtë banes një janë vetë të Tima Construction, sepse është ideale për një bokser, si që kemi Aziz Salihun. Perfekt. Edhe për një dhurat që pja ban ju. Falim, besoj që edhe këta kam ju ndimu një pjesë të Tima Construction. Pa tjetër, shkojmë në Zvicër, se në verë i në Gjermani, për këtë shqiptarë që janë diasporë, i preferojnë me marrë kredite e MS Finance, nëse ka nevoj, dhe më nërpru njeve në Kosovë, sepse interesi është ekstrem i vogël, 5.5 dhe në 5.9 maksimumi i cimë të që të një. A ki këtë djenë verdi? Unë e valër nuk me banka, s'kom, këtë këmë qitë një astuk parët edhe në dushek i kom. Në bankë kështu, a? Kesh? Po, ma mirë i kom dërë dushek, se kur flej ati, maj sigur t'jom. A ki parën, ve? Kom. Sa me e tu mirë? Tu, duku ta... Nuk kom qesha, ama sa Begjeti kom duku. Sa Begjeti? Po. Ani, s'pas ka shumë. Këtë shok tonë, dinimoj, pa kënë vejë, se nuk pas ka shumë, t'ja kalon Begjetit. Me qenë se në vejë, izi jeton në Gjermani, jeton në këtë botën, po në Gjermani ma shumë, prodhimet e Gjermanëve janë shumë cilësore. Na kemi një përfasus këtu në Kosovë, të dyreve të garazhdave germantore që të asiguron kjerën në shtëpinë tuaj 100%. 100% është, e këmë digju shumë e mirë është. Gërmantorja, pro dhe në Gjermanë mo, a ka sen të keqë për do në Gjermani? Jo, vishë a kanë gjitë temë në Gjermanë, se asë Gjermonia mos është sikur që ka qenë. Po thua, ja. Edhe në kongë më këne ota. A për dirë bëjtë, shumë. Gjermania është shokë në kësi për para. Qa është, bravo. Gërmantore në kodën e trima dhe të ekstacion i autobusëve në Prishtinë, shkoj prapë zvizit e Villa Miami, ti që mirësh me organizime, të ndryshme, familjare, ahengje ndryshme, e kemë një vena në Zvicër, ku banë dasmat më të mije shqiptare. Do është përnore e shqiptare, Villa Miami, tek aeroporti Curihit, një vend me 12 gangë menu, kuzhinë profesionale dhe mbikëpritje shqiptare. Ata që kanë nevoj për ndryqim pakets, e ki shpinë në vajdojzi në Prishtinë, e mërë solarin, i thu ketë si të shpia më së shomo. Ka da, alës këna blenë banesë. Po, a blenë, qysh? Ku ta blenë banesë në atërë, alës këna blenë. Po, thu milioner jam, miljarder gati. Po, dhe kur ti blenë, thashtë, po ti blenë. Po, që ashtë? Bravo, duhet të rëkite për miljarder e njeri në ardhje. Renault Centre Muqici, kur t'kisht nevoj për makinë, të pishët makina, shkon të Muqici. Jumë konë, disër. A ta ka do një makinë me shvizu? Jo për ato, beson, jo që i përbëj reklamë. E di? Mjeshtër matë fort, asë në Gjermani s'ka. Për Renault? Për qatë dush. Bravo Muqici, ju lumë, ju lumë. E kemi këtu, ku je ullë ti, janë prodhim vendorët, ti i dënë shqiptarët. Janë prodhume në Gjilan, prodhim dore, në 100% bungu, bungu shëpë e kaj i banë në Gjilan. Një milion për qenë është maj mirë se baroni i Francës kjo.
He, mare djallë, ku kanë shku shqiptarë, bravo! Fabrika mobilio Bini në rrugën Prishtinë Mitrovic, cilën e pej, Bini është mobileria moderne që është në Kosovë. Po, po. E ki po. Edhe në Frizaj, po. Bravo, edhe në Frizaj ka në pikë shqitjes, si dhe në Fronc të ashtë i ka depërtu të regon ndërkomtarë. Ka shku në Fronc me shqitë. Po, ta djetë këj kishë shpirën tjetë, dhe jo si dikto. Ko ka me të i shpirën e? Por në borë. Bravo, do të rokitje. Apo do këna bukurën e? Kështu si veshje. Nishe. E dhe nështë të një më shkua që, po s'kishë për mu. Te Lamberti. Po shumë djallimi, dashtë që me i fali për tesha. Tha ti ja këmdojnë vetëm sonë të mi bojtë. Po, mi merë, ja, mi merë. Po, jo mu dashtë që me danë, po. Më të bukra, më të randë dashtë. Mu dashtë që me danë, me i fali, ama s'kishë për mu, se unë i... Ty ti falim, për mu s'pi falim. Po, dashtë me thonë, thash falim dhele, thash të të rejë pjadën i për tesha për mu. E pse nuk të randë verë, i trash? Po, s'kallëzovan, me kildin pak e asë i problem. Jo, jo, në bas tre mujve veje, shetë si kur ti jam manekenë, më së më rëdhë. Kur, s'ki shansë, Allah s'ki shansë, nuk ta parënaj kur. Shansë, nuk ki ti më posë jo në kur njetë. Nuk djetë. Si këtu qikat jam. Orë, kryf. Komën e kam 38, edhe jam, sa kilogramin i vajza? Që ta zhejtë shumë ka ke. Bërë e sopë, kër qëkoj Musafir me këta dukup, unë 45-46 komën, ki 38. Edhe kër i vjenë, thëtë pas ka orën veri me djallin. Këtarën në vjerit dhe fmi. Grimi të ka bo Riza, një djallë profesionist, ty dhe mu, sante. Ty, ty të ka bo. Ty pak ka bo, këtë qysh. Mu durët mi ka bo. Jo, këto të ka bo pak. Pak, po, po. A ishë profesionist djalli? Shumë, prefekt. Në Itali, ka di për mu. Ta është ti e ka tek ure në korrit salon e profesionist Riza. Këna me marë, për misë gjaspora këna me marë. Me bo grimin e vojzo? Ti kime udhesh programin, kime udhesh. E, me misa nuk, visë me misa nuk di. A djali ka zgjerë? Vjena i djali i udhesha, ma thio udhesh programin. Po thua? Po normal. Sa për mire vesh? A në sa më zdalme? Abdon ka, mi t'i bo të trosha tima, që abdon? Në bo trosha, si të vogla në mysin. Sende të vogla janë të noja, në bojnë me që këtanë. Së të vërtet? A më nash të unë kam qëftë noja. Nash, më stanin ty. E me i tënë në dhjeri, për këtë notë, sonë dhe për pjotë relax. Që ki qitë edhe Black Diamondin për sponsorat. A, Black Diamond ma vonë, sepse kam bërdu në mbromje, a po? Ti është normal dhe konë ditë rrë. Diskoteka me buku shqiptare në Gjermani, për shqiptare të tashën në Düsseldorf Black... Diamond. Diamond! Bukur! Elver, e kemi lonë muhabetin e gjysë, kemi folë pak për... Ramushin. Ramushin. Tregojnë atë thashë se e këtaku buku shpesh Ramushin në Francë. Kur ka mënarë Ramushi? Kur në këthejet komandon t'jon? Më falë, desa të përmëndojnë shtit t'i flasë një buri shtu, se është një komandon lufte që meriton një respekt. Misë nga ke ardhë, e kemi një publik special sonë të e cili nga ka ardhë me në ndëru mu dhe në verin. Kam e jelë se ka muzirë e gjia, me në fokusu pak në kodër. Shefki Abdullahu. Jo, jo, nuk është Shefki Hamdi Abdullahu. Mirë dhe? Sigur edhe veshë edhe një i duhet, bukonë sigur vandomi. Shefki Hamdi Abdullahu Leopard. A u po vëndëm? Bravo! Falem dhe e shumë, indëruar. Shefki si në ke orë sonë dhe këtu me në vizitu live me në po. Po? Kur la vjenë komandon ti? Francë, jem shku unë së të dyhë, nuk jam qa që i dyshe së s'kom lezu shumë. Komandon ti vjenë që ditë kure këta në nëshkrujnë pa komandon ti në ato dokumenta që i duhet me nëshkru. Kastina? Së të ashtë që ku po? E, tona e shonë komandon ti më në këtu. Po kjo pak politike, a? Po, ty e dirë ma mirë sonë, të kalzova shkortune. A, kishë me qenë shumë mirë, kofshin që thënë të ne, në atë kohë, nëndat burave të bura, edhe me qenë njerëzi që mësme në shkru kur gjo para mushin, sa nuk delë. Shpesojmë që mësme ndodhë kjo. Shpesojmë atë mirë për këtë vend. Panë, mësme dollë, aja është asin në shkrim s'ka. Po thua? Shkon mirë. Mirë, shpesojmë që Ramushi vije sa me shpejt dhe shtë në shërahat dhe lutëmi që këti venim ose ndodhë shka keqë. Edo të jelon lutëmi. Mirë, të kërra pak për pacullin. Qëka ki di qëka jetëm për shtjelë me pacullin? Une? A, kive, që ka të me hinë politikë, burë? Jo, politikë, kanë shumë njerëzi që ka një politikë, ata ka një asë vetë se kanë ditë që ka një politikë. Qëta me thonë, politika, Hollywoodi, biznisi, kretë jo një. Thu që edhe politika është biznis, ha? Të regom ti, kërë ja ki fillu me Valja Marën, mësi, ku i ki ditë që ki një ditë këmë konë aktorë ose ki me udhesh kësi programë, kur njerë. Edhe shumë prezidenta që janë botës ka një rastisht në politikë, amë politikë i njerëzë që janë njerëzë të pasën, në vendet e botës. Vetëm Kosova, edhe dofqin tonë që janë njerëzë
e varfën për më pasuru. Po thonë këtu kanë hi njerë më pasuruan? Po normal, që a përda me t'i vjetë edhe kundrat mo. Problemi kryesor është... Begjeti, a ka pare bëllë burë? Nuk ka të pare atë e Begjeti. Begjeti ka bëhë suksese shumë të noja që Begjetin nuk e njofin shumica në Kosovë. E të ne është problemi që kërse ki bishtin, të angjesin bishtin. Po, me pas të akpusin? Të akpusin, qashtë. Unë nuk kam mas politikën e Begjetit, as politikën e asë njënit të regova, unë jam... A mon, po përre, me të si shpesh, po të shok. Ndigjo, unë Begjetin e njënë dhe para lufteve për që ta që pe njof, po du juve mi u të regu. Populli mi doshtër, hapin një sytë, ja fkathonë zdojtë që ta shmiof sytë, u doshtë para 18 vjetëve mi po këto sende, jena vanu, po nuk ka problem, se si qënë shtetë ku botë një luftë, në basë luftës e marin luftartë, po ju shumë gjatë. Edhe që ta është ta ka rasti, me thonë, në ka që zdojtë një njëri qëjtë, që shumica në këpeshojnë. O dekë, maj? Jo, së dekë, është gjallë... Kësë të për Ibrahim Rëgova, në falë? Ibrahim Rëgova e ka pru dhere që ati. Edhe babalarë tonë, babgjysha tonë, katra gjysha ti kanë pru këta ka dalë, situatat që sot më konë, se gjithë kush ka dalë, edhe baba em ka qenë grupin a Gjizekës 28 vjetë i dhënu më burkë në pej, për që të qeshtë e sot Kosovës, edhe këtë nejna rrugën ati, po këthejna të tema kërë më ka fornë, ne ka pru në gjithë një njeri qëtë, që du të mjë ofë sytë, të ashtë është momenti fundit, se Begjet Patollis i ka 45 vjetë, as 40, po i ka mbi 60, për me pru Begjetin për me odhesh Kosovën, jo që i duhet Begjetin me odhesh Kosovën, jo që përja këta tjertë, jo më ka i nëshmoj, po tash ka orë vakti i këtë botë të shemën duhet me për cilë modern, shemën, pse për cilën e modern, ku këna pas një shemën repera, se si këna pa Amerikanta dhe jena bo një repera, shemën për me, një shemën, Trumpi, a do në Amerikë, a Trumpi fukara, a shka është? Po thojnë që s'ka. Trumpi është një miliarder, edhe këtë parti që jonë konë në atë kohë bushat e krejtë, dhe me kënë njështë matë pasën që odheshin Amerikën, dhe me këta nuk vjedhin për Amerikës. Ty po thu që me ardhë në pushtet Begjeti, apo? Për që ka me ardhë në pushtet? Po. Mas pari, a i ka shoshnit madhe botnore, biznesenat matë fort në botë. Kër i shardaj në atë vend ku duhet me ardhë, të gjithë biznesmena shqiptarë, ta miliardera, unë i njëmë mas pak të 20-30 miliardera shqiptarë që më prime miliardera. Ko, 20-30 kemi në shqiptarë miliardera? Minimum. Ma bre? Unë për ju garantoj se unë jam 35 vjetë në rrugë edhe e di, unë jam ka foli që që po di, se që asë di, nuk di. Ketë kishë në ardhë me ftesën e Begjetit marë në Kosovë, me investu Kosovën për garantë për 4 vjetë. Ke bre Begjetit për 7 maherët, pëse si për unë një atë dy bili? Ku, një muja? Jo mërë ka posa qeverin gjysën, qysh? Kur gjohet, ata që janë... A, pa të mozën ministre? Shumir. Diasporën e ka posa, mësëm, le me ka bu, komandant. Po, po, është koha për mardhë, me ndimi jenë, aj, për me pru njerëzit e veç që është, edhe jam i sigur që veç prezidenti Kazastanit, unë e më konë vetë kërë këmë di që këmë janë forë 8 miliardë kërë botë pushtetë. Bëgjetit, po, për Kosovën. Votoni më njerën për 8 miliardë, pa, e një vjetë, bre. Po, që e ka prit një mërët? Vo, o, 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 kjem, më një 8 miliardë, dhej, 8 vjetët duhet Kosovës një bëgjet tjilë. Sa kem në bëgjetin 1 miliardë dhe 60 milion? Dikon që ty, ofër. Edhe. Nuk kemi përmaqëm. Edhe, a i ka shansë, kur t'ka qef me marë borë që kredita ka 20-30 miliardë, ku t'i thirë njerëzit? Qyptarë që nëmë në diasporë, ne këna shantë, jam i sigur që më statë e proja ma një 50 miliardë me pru që nëmë qyptarët komplet bëtënorë për nëmë pru në dhejnë tonë. E se vjenë poshtet përthu Begjeti? Begjeti edhe shamëll Boba Kinestra dhe Rambe vjenë. E mësë me orë përthu në ashtë të parë si morëm, ja? Po, mësë me orë dhe atëre rrugës, kërë kime e struis edhe kundat kanë më t'i vjevë. Asa ti, asa ti... Ka përsa mojësit të kjerë që një orë, për nuk kam fajë unë, për nuk kam bovëllohë, nuk kam përstet. O të full, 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 gjishtin mund në sy. Ti ki fajë. Pse më shkam fajë unë? Po ti ki fajë, se... Pse? Ti duesh me afqenë njerëzve në me këto programë me të regu kush duhet marë. Ko më këto Begjeti? Qëtu, ko ku je ulti? Ko më Begjeti, ama njerëzit nuk peshojnë. Begjetin, a? Po s'peshojnë, se s'po dërnë me po. Nuk ka puna e Begjetit, haro emrin e Begjetit. Begjeti është mbytje. Begjeti është tjetër kushta, duke është tjetër, nuk ka lidhe, jo më ka thëmë për thmit, ardhëmërinë në thmive tonë. Unë e pesho, Kosovë është dhe me vine e kuqe. Njerëzit jonë në kalapës janë, dhe me njerëzit kur pishon rrugë për mjerë kesh, mësëm kesh kuptoni, unë e zguzej me dorë pisfis dajmonë, me shku dhejt e grandi, edhe komandantit 100 vetë,
amikto s'kom, këto s'kom ato. Shumë më thonë, qëfar, shumë edhem shumë, edhem shumë, une këtë dhe temen e du, ka shumë normal, edhe të ne ka që jonë shumë, se pa mes me pas të armesh që shkoni interesant jeta, une di që shumë ishtë ndërështë akumë di që jam me ndojnë që asipo, une në kom kërë qëfar pretend, ambicja për kërkon, që mu i me ndimu, mu i me ndimu, shumë sportin mu i me ndimu ma shumë se 1000% këta që vëdhejshë në sportin. Këta që jonë ministri, shumë me apru në statusin te me po ata... Po, po të më dhore. Pse? Po i në pëndëry. Mësë më keshë këptonë, ja? Jo, jo. Shumë, kur vjen një ministrë që kanë zgjidhë tonin, e ka emë një filan fisteki, nuk ka kërë fërës dhe thotin njëtë vetë. Edhe bo një takim shumë në Kroaci, ose në Amerikë, ose në Arabi, prezentohet një ministrë e presin ati 2 orë, ja opin dorën për të mirë. Me shkuen veri drizi. Mas pari, e bëj një takim, ju mbajt një seminar që ati shtetit. Dhe me shteti i Amerikës, po du mi ambajt 40 minuta rëmzacionit të Amerikës, po. Kër ambajt një seminar, atëherë këtë kam në ponë në televizorit, ka orë një ministrë për ju mbajt një seminar Amerikanëve. Edhe kur tu, na unë e aspegoj që ka duhet, jam i sigur që bugjeti atim në është duku 1 miliard, 2 miliard pare, me na qitë 1 milion, 2 milion neve në kontë kur gjostë është. Si me pi i kafe ti. Kur ta bo një lobim të madhë, e merë edhe atëherë gjithë një tokë, në Prishtina, ku me ditë ku, i bon hotelet më të mira, edhe shkon i mërë të mitë dhe për shkolla. Se vlo, prejtë ashtë, se përta me folë, se zvjen ti më bobë është amë ministrë, se zvjen me kënë kërru me ime një parti. Ure zdu, se parti veç për... Zdu, më në zdu, e ko, du, ko zdu. Se së që është i menon Gjemanin, lije Gjemanin, pak sa në zbohat, vjen Kosovë, ime një parti, të tim në Lisna, i fito votat të bosh, ministrë kulturës dhe graj punës. Mës mi gra punës, ma mi më zinë në shesh. O, une për vota në pëtu, ta me do është të shafë marë dhe këtërve që jënë t'jo dhe shkrejtve vota, këtë mi api vota. O, të poshë a ojrin, e për duhet, e dhe për spogën. Pa shpogë a ishë, se pjesa jone e popularitetit jënë mësu, kjo e sportist, se kanë po të sportist atë anë t'jo t'jo si, po i vjen keq, unë i kun pas 50 ditë të bime për ardhëmërinë e adhë dhe thonë, 50 ditë të bime mas suksesh më botë, para se mi a fillu luftat e tona. Edhe tonë e më koni kyqen shumë sendi që ato s'ka nevoj që edhe në fillim që të rëgova, që shumica pjatime kërë këmë qenë Zagreb, dhe me e këmë njofë pi Femila Drofsin, Gjeven, Bekim Berishen, Shpetim Thashin, e krejt që në kona ta... Mos e vinë në Zagreb, kërë zhjithë prezident Mesiqi, pak për asime orë më ndotën, qëka i ke thonë? Po? Po më interesanë, e kam një informatë që halon se kam të këtjelë të manë. Po, qëtë natë kanë qenë afer 400-500 gazetarë dhe ka qenë shumë diqka interesantë edhe ka qenë Mesiq që i nartë ullën. Stjepan Mesiq. Po, e marru në mikrofonin edhe në emrojtë sekretaresha thëtë, në farë të zëtë një Enveri Drizi thëtë vetëm gazetartë. Kanë dhejtë me folë. Po, kapi marë, ato, thëmë, Enveri Drizi gazetari Kosovës. A ti? A ti edhe ndalën këtë publika që ditën. Pe kursin gazetartë ju bonë në disportistë. Po, pe kursin, zori i trejtë e mora mikrofonin, thash, ki përgëzrimet noja nga shqiptarët, se je një miki madhi shqiptarëve, edhe në konë Jugoslavisë, kur s'ka guzu kërkish me folë, ju kini folë për shqiptarët. Unë e kom vetëm një pytje për ty. Thot, urno, thot, edhe janë njësë me kesh, i vjen mirë, të unë e kumë shku dhe ta e në shpi. Sigurisht. Thom, unë e jam njeri parë që kom marë medalën e parë në histori për Kroasinë. A kime qenë ti njeri parë me pranu Kosovën? Edhe e qodë në kom, besa, dhe me alo nuk e kanë zyrtarisht, e ka fituaj. Si kamo halo ta marë mandatin, nuk është betu si prezident. Zëtri Enveri Drizi, thot. Shqiptarët janë njerëzit në matë vjetër të Balkanit. Edhe nuk isham qenë njerën maj lumë të rëmbot me madhonë zoti me qenë i pari prezident me vëtu, me pranu Kosovën, se Kosova e mëritan me qenë shteti pavarur. Bravo, më Enver! Bravo, Enveri Drizi! E, lënë për politiken, ki mu këthy, ki me him politikë? Apo e jo, ta dim sakt. Sporti nuk ka politik, po mu i me ndimu shumë. A dëmë me him politik, a nuk dëmë me him? Lema ta shtima onë është të mirë. Qyri që qënë rëthonët. Do me thonë, ka gjosa me him politik? Po, gjosa ka gjithë kush me him politik, sota. Po ti, jo tjerë, po ti, po për ty konkretisht, jo. Qys për ta merë mendja, unë vesh mardë, mësë me ditë kërgjë me folë, vesh me të ambushit televizorin. Po, a tu ka mush ty menja me him, a tu ka mush që tu ka mundilimin? Jo, s'ma ka mush. Jo, veç mu i ndimu, mi avdo një status të mirë për me shku për para atë mërria janë, se politika së mduhet. Kemë nevoj për t'ju e në verë, pa shanë njëre për... Unë jam këtu, në këtë nga te jam. Ka nevoj une, ka nevoj njerës, talentet e ri që i vinë, se nuk kanë kam jamojtë. Kena shansa, shansa t'jonë, që t'ashtë është momenti fundit. Dicit me shku, mi shfirëzu sendet, mi shfirëzu njerëzit, se njerëzit kanë mi ikpi këtujtë.
Se po thua? As Enver i Drizit, as Bexhet Pacollit, as Han Fistekit, as kërkuna nuk i duhet. Ata kanë pallatën për këtë botën aty, rënojnë sikur bega si duhet, kërkush marrë në Kosovë, mu marrë me Kosovë. Po vinë se e dojmë këtë vend, është jo. Po ne dojmë shpirtnisht e dojmë këtë vend, kjo është vendi i shpirtit tonë, deri te Molla Kuqi. Çopin kom tash tim. Çopin tash në komun e tim. Po, hajde, po. Tregona pak, lutë film me Vandomin. Po. Ai është çfarë djali Vandomi? Po, ti dështu më vjen Vandomi. Dështu? Po. E pse le filmin gjyst? Se lash, dhera në parku me tërgu këtu, une, ullë ma mirë, ullë. Okej. Ullë ma mirë. Ja, pa qonë në komune. Ullë më stonë dhjerë. Okej, më falë. Gëzuar. Gëzuar. Pa që zëtë pak se? A ti rekomandoj këtu. Pini qëto, qëto lëngje. Kjo është pija zyrtare jona Golden Eagle, të cilën e falendrojmë është pije vendore e në verë, që ti pëm duket e kin në lokalin e juj, Black Diamond. Po, qashtë, qashtë. Ha? E përdor? Kjo është... Energi? Maj mirë se Red Bull i gati. Gati, je po 100% maj mirë se Red Bull, se kjo është e jona, shqiptare. Kjo është pije vendore. Frutë e eksuare, i falendrej shumë, edhe kjo produkti e në verë, nga gjdo shqitje, ndonë nga 5% për 7 shtepi që kam ndetu në Kosovë. Do me thonë, nëse ti e pin një pije nga Golden Eagle, ti kontribon për 7 shtepi që kam ndetu në Kosovë nga kompanija Frutex. Falendeje Frutex, po, me Vandomin. Ure kërë mardhë në ato gjërimet kërën konë, mas pari e këmbo një film me komproduksion me Amerikën edhe Kroacijen. Komproduksion, po. Edhe atje këmë marrë një medalit tartë në atë film, e këmë lujtë rolin profesor e këmë lujtë. Në atë kohë që shkanë dohë ato gjërat i kanë bohë, edhe këmë lujtë një rol me një film të Afganistanit të kamionjëgji atje. Tona kërë këmë marrë drejt e Vandomi atje, jë marrë mes një shqiptarit të Amerikës, edhe kërë i marrë në atje, atër e më koni përgadit atër, i më koni si kur ti bukurosh, edhe kërë më kanë po atër regjistori Stallone-s i Vandomit, i Supermanit, atëre ju në tranu, dhe me kërëm ka po i Stallone-s ka thonë, është e mundur kërë konë maherët, edhe kërë kam po që farë akcione bojone, atëre, aj, sigur që kanë thonë në atë ko, aj shqiptar jonë, kujtë që pja marë bukën edhe hindi në rini, se aj atër ma tha pak ma mirë ma tha. Edhe kërë po që ka bo një aj, atëre unë të reka, se s'kisha nevoj për emën, musha me shku shumë për para, sigurisht. E ku marrë ku ferën edhe më këthy edhe më së këmë dashë më... Këmë dërprej? Së këmë dashë më marrë... Në më thonë, i jytë të pas ka bon? Jo, për kush të bon? I jytë të pas kush? Kush, bravo. Mirë, tash të regom të ashtë i mu kështu, Vandomi a është për një me, karatist apo është baletant? Brustia. Po, u dik. Vandomi. Po. Gjatërrisi. Këtë të ashtë këtë jonë artista. Dhe më thonë, nuk kanë të bojnë këtë me kështë me arte. Nuk jonë kampiona kërku dhe me kështë njërë, pjatërinë se është kampiona. Për së lisë ka qenë ta më në kështu? Brusia ka qenë, ka ushtru, se në kinë se cili pari ushtronë... Se cili e paspokën? Prind të Brusijës kanë qenë artista, me 6 mujtë ditë Brusia kanë gjiru film. Edhe ndoshtë ta e dini periudën shamën Brusia që ka bëhë ato 8 filmat veta, se cili shamën kinesë në atë eforien e atyrme, por nuk ka marrë pjesën për kampionate. Edhe ndoshtë e dini në basë asojnë, djali vete ka vazhdu filmat. Më marrë me filma. Edhe kipa është farë filma ka bo akcion dhe me maj mirin bodh ka këtu që është maj mirin kratist. Plus asojnë po këthejnë atë Stallona. Shama kur redhën Rocky 1, Rocky 2, këtë bota kujtojnë që Stallona maj fort në bota, Stallona është 1,60 m. Një farë për shpiriki, që unë e rejhi. Me lidorë vetëm. Hehe, mërë ati, fort, mërë jam e tinë kë? Për që të dhe thonë, këta jonë këtë artista, edhe ne kena shumë një problem në matë se se kena bu filmin e Kosovës. Filmin Kosovës, ne nuk pi nëshmej këta filmat që kanë bu Kosovë, se që shkanë pas mundësi. Po filmi Kosovës duhet më bërë për vitit 1912-ën. Ndo s'ta s'ka pare. Kur ka që u flamur i parë për që të pëthëm, deri në 99-ën që ka ndodhë mi tërgu botës që ne si në konë asë agresor, asë njerëgjit flisht, që kena universitet për atë 2000 vjetëve, edhe mi tërgu krejt dhe botës që ka ndodhë në trojët tona shqiptare. Bravo. A ne kena shansa? Jo, e kena bo skenarin. Une, që ta shu i tërguesh, skenarin e ka bo Ish Qosa bashkë me Mehmet Krojen, e ka bo në 99-ën, edhe
Bezhet Patolja ka pagu gati 100 diçka mijë euro në marka po, skenari është... I gatshëm? Gatshëm është në tavolinë. Po që tash duhet dukush që donë me bo kjo rinia janë që janë artistat mirë, se ki film o dash me gjëru, ne kena pas kontakte me Bekim Femijun, me Faruk Begodhin, ne tre e kena pas me rujtë këtë film. Dion Dek, sa që mjetë të dhone, vetëm. Se ki lajë, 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 shalla ki jetë gjatë. A s'ka lidhe, a zotë që ka shkrujtë tutë në pide kësë në. Edhe ka rini tonë që është artisha shumë të mirë, edhe mi të regu botës që kjo është film hasë shqiptarë. E jo e në mësu ne, sa bëmë e bo pasullin, me shqitë, në këshëm i marë parët. Kër të bëjmë një film të mirë, ba 6 muve e një vjetë, atërë e vinë edhe parët dhe matë noja për bugjetin e Kosovës. Palim dhe i shumë. Enver, a ka diçka që unës të kompyte ti dush me thamë? Komën e shumë duhet një 7 ditë me mu me forë, që në jam 35 vjetë karierë. O shtë të vërtet, ki karierë të bëjshme me një emision, sa do që asë gjasim nuk mundi për më lidhe me gjithat, sepse jeta jote artistike është 35 vite. Na të pregëzojmë për këtë karierë, e të falenderojmë që i shqiptarë, mas mori. Falenderojmë. Edhe që vjenë në këtë vendin tënë të dashu që ti e dënë, që në besoj që e dënë shumë. Si që i shqiptarë e dënë këtë vend, jo veqë në... Êshtë vërtet, amo nuk është më zbardë. Ullë ma që të gjishtë, o e në verë, ullë ma gjishtin! Me dash me jo, duhet me punë. Me punë. E kush e dënë Kosovën, duhet me punë me dash Kosovën. E petëm dhe që të me tërgu. Po? Petëm me cili ka qenë iniciator në emë dhe dushaj dhe kretar dhe botnore kena Nazdar Mehmetin, Gani Fejzen edhe kret vendet botnore dhe evropiane qënë si cili e ka shëqatën e vend me kretar të shemë që momentalisht u ka bo një shumë efori shumë e madhe që jënë bashku këtë biznismenat e botës jënë ka presin vetëm në gjyren e gjelbërt për marrë me investu Kostovë, Shqipërija dhe Maqedoninë. Lutemi që ata të vinë sa ma shpetë. Ata kanë marrë. Ati është edhe, shemë dhe një biznismen janë që është maj madhe, është Lazim Destani. E përshëndesim shumë Lazim Destani. Lazimi është që ta është ndërë biznismen, është edhe jam i sigur që është njëshi i biznismen me shqiptarë. I ljumët. Po thonë për pjesën e Evropës, se në Amerikë jonë Jim Gjema, Harry Matha, Harry, është ju kësha lutë, krejt dhe juve që ju dhe që programa, ju duhet me bërë sa ma te për propaganda që që ta njerëzit më ardhë. Shambull, në Spanjë është Halit Sadria, që është biznismeni që mi madhë që i bjen njerëzit. Krejt që ka taj bishti, këtu i kanë dyrë qelë? Po, ata edhe, jo dyrë qelë i kanë edhe kreta ma, që është po vinë. Pse? Po vinë me dyrë qelë, po qëkojnë me dyrë më qelë. Qëkojnë keqë, ha? Pa di pëse, se si djetë... Edhe ku po dhe me të thonë, ka ndodhë shumë sendi mirë që jonë njerëzit, jonë t'ju afru Kosovës, jonë me dashme, po me tregime dhe punime. Si që ashtë është halitin Spanjë që është mundë mi pru shumë miliardera këtu, është Gari Vuqeta, edhe këta njerëzit që i përmenda krejt, jonë njerëzit gashëm për netra, për ardhëmërinë e thmive thonë, së neve, së është problem për neve. Edi Vejdrizi, pra, Elver! Falendoj shumë që ke morru në Begjemanis më ardhë në Kosovë Show, pas pari në Kosovë tani në Kosovë Show. Naturojmë shumë fatë në shëndet, në familje dhe në karierë dhe në punën tonë emosionalë, sepse kjerini, këta sportist, këta karateistri ka nevoj për ty, kështu që edhe ti hapjallë dyrë të aty në brezavë tri që dojmë më ardhë të ti, dhe në të ka njerës kanë mundësi më ardhë. Falimderi që më këthirë në program, se veç edhe mu edhe në nëntemi pivorët si këthirë, se këti këthirë, i mëram të erda, më falimderi shumë për teje. U, që mëram të erda, jo mërna, në pesa kem njësë projektin qysh, halë di vjetë se këna bona, jemë tri e në verë. Po, a më të këpën zonë ty, thirë në verë në Amerikë, thirë në Kubë, thirë një dujovi shë konë honë, thirë, ku më gjithë ty, vlona? Që ashtu të këti emisioni ishim me legjendën e Shqiptarisë dhe të mbarë botës të karatisë, zotin Enver Idrizi, që e falendrojmë shumë edhe njërë përfundimisht. Falendrojmë dhe verë që sot dhe ishe me neve. Falendrojmë shumë. Falendrojmë. Market Link dhe këtemi me njërë pas. Jemi një këthy. Pasti që reha në Vejdrizin, nuk mujta mo. Budurova bol, a mbemër, mësli?
Bol durova, bol, po e lip, dhe që jështë, i kam sot upi më reja, din, e hangët e qka. Jemi këtu me... Masi pështoj mirë. Mirë, mirë pështoj. Unë të njësë të kam shumë dost, po ti prezentonë. Për shëndetje, unë jam Xhilin nga Ferizoj. Xhili e prej me a? Po. Falim dhe e që më të regohë, se kur së kam dhe. Xhil, sonë të kërë me promovu kongën e fundë që keni bo. Po. A po? Kusë ka po këtë kongë? Tekstin e kësaj kongë ka punu Fadel Topolli nga Ferizoj, ndërsa orkestrimin dhe vjen melodike Laminat Mezini nga Ferizoj, edhe me violin është nga Shkupi Mentor Sulejmani, ndërsa klipin ja kemi punu kësaj kongë me një ekip nga Tirana, bravo. Swart Production. E me knu, kush ka knu? Unë vetë. Ah, mirë. E çto flok kush ti ka bën? Çto bash ti pas ka bën fort dëgjysh si po si zakonisht. Si në rrugë në Komaran, ku ti jesh në rreth. Dua të rokiti për Komaranin. Mirë. Çe sa e ke lëshu këtë këngë? Çe një javë. A ka ecë mirë? Mirë ka ecë. Çka po thon publiku? Mirë, shumë komplimente të mira më kanë dhënë. Bravo. Na turojmë shumë fat të sukses. Faleminderit. A ban së bashku me Po, dhe me ndëgju kongën e juj, me videoklip. Shkoj. Pra e koftë. Nafaka jem jo t'i s'pas keqen, oj zemra jem Se jem anda cili fajin e ka, e din mira ta Pik mu ka bo me ty prap me u pa, se jem mërzi Ditët e gjata ma duken si muaj, prej se ke i Veç fotografim, po që malem me ty Mo t'i sjela pa, ku je oj dashni Veç në fotografim, po që malem me ty Mo t'i sjela pa, ku je oj dashni Se jam unu, dashnim me rujt Unë pa të qef, ty me t'palveç t'u i kesh Ti mba me me vuj Pik mu ka ba me ty prap me u pa Se jam arzi Ditët e gjata ma duken si muaj Prej se ke i Veç vëta Po që më lem me ty, më t'i sjela pa, ku je oj dashni Vesh në fotografin, po që më lem me ty, më t'i sjela pa, ku je oj dashni Ti sjena pa, ku je oj dashni. Bravo, ti bukurosh. Po playback të pom të kënu, sa jo është videoklip dhe nuk është fështirë me të përdu live. A bëndi shka live kështu me të po? Bëndi ku i, vëqë mësarë që e ki muslim për bolë.
Besoj se nuk e harran. Jo, jo. Për po thurë aspekt, ja? Normal. Me mujtja më ardhas me nstash ti fill. Sa po bëj pak kështu humor. A ban veç pak me një live, no? Ban se jo. Orkestra Gjigonde Prishtina, jemi gati? A apo ban Drabuki? Apo kom shomën. E çaj si zgjon bato. Hajt, bravo. Mirë, shkojmë. Oi Amina, aman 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 of aman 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 s'fon yer kurt bashtil ay ay emine s'fon yer kurt bashtil ay ay emine Sova si vetmi, oj oj jemine Qiu me sova si vetmi, oj oj jemine Sfar jenë kur të bashtim, oj oj jemine Sfar jenë kur të bashtim, oj oj jemine Qiu me sova si vetmi, oj oj jemine Qiu me sova si vetmi, oj oj jemine Shoti si të zel, oj oj jemine Sa ti shoti si të zel, oj oj jemine Shumë të dashuraj, oj oj jemine Se a shumë të dashuraj, oj oj jemine Një kom për ti e këllaj, oj oj e unine Një kom për ti e këllaj, oj oj e mine Se a shumë të dashuraj, oj oj jemine Se a shumë të dashuraj Kong, ti e ke qita? Po. Dil, faleminderit shumë. Na këndove për mrekulli live. Shka të dok? Mikrofonin pak. Shka të dok, Xhili? Ni. Po, jo, ndëgjot, është në regull është. Ndëgjot, ndëgjot, në regull është. Po, po, mirë. Shumë mirë të lungoja. Po, i rio është djali, syrsh. I rio djali. Dil, faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Pjesërisht me një marketing të shkurtër, kthehemi më njëherë pas.
Jemi në fund të këtë emisioni për sonë dhe pak të zgjatër mirë, po kemi pas shumë mësafirë dhe normalisht mëslija s'ta kalam më lodhë. E kemi aty në publik, pisho Mis Drenasi, Mis për cilë zja parë, që ti se përshkunë se vëqë një ere pësho. Ha, bravo, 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 përfasusin e kësaj kompanije, emrin e kompanijës në Seban? Po, Drenasi Fashion Group. Drenasi Fashion Group, po përdo këtë këni bërë ju se tra ditë këtë punën e zgjedhës misit, vëqë vetë ju Drenica, din shanë veti. Po, është hera e tretë që organizojmë, kishim këtë vetë vetëm Mis Drenasi, kishim pra 15 vajza që ishin pjesë e këti eventi, dhe Aulona Qore është zgjedhë Mis Drenasi, meri me Hajdara i për cilësja parë, e kështu me radhë. Mirë, apo këtë një përshësi me zgjedhë përshamë Mis Drenasi, se komuna është relativisht e vogël dhe sigurisht mungojnë financat, mungojnë bugjeti, që është për gjenera një mjetët? Po, kishim një përkrahje prej komune, edhe prej disa biznesev si Altrade, Matrons, Dres, Moda City, Saloni Tina dhe disa sponsorët e tjerë që në ndihmuan të realizojmë një event të tilë. A do një me vazhdu praf me këtë? Po, sigurisht se do të vazhdojmë. Tani vetë sa e morëm një ofertë prej Enver Idrizit që këtu vajzat të shkojnë në Gjermaninë një event ku ai... Mo shtu karata? Jo, në një garë bukurie se ditë që... A, garë bukurie? A, përsa, vjetë bukurosh për duktë. Merët edhe me vend të bukurien. Sigurisht, e në verit merët. Dhe do një me shku ju? Po, pa tjetër. Kusht, të gjithë, apo? Aji, na i boni një ftesë, dikun 4 vajzat, marrin pjesë atje, dhe ta është të shuhëm, qysh po shkujnë në gjerat. E këri vendosë me shku në Gjermani? Me marrë pjesë në garë në dërgëmtare, është, apo garë shqiptare? Është garë shqiptare, ku zgjidhët edhe mes Gjermania, pra që 2 vite është zgjidh një shqiptare në atë garë. Pastaj, ku merë pjesë kjo fituse? Këto detaje do t'i diskutojmë ditën në vazhdim me Enver Idrizin, kështu që nuk i di për momentin. Ju urojmë shumë fatë dhe sukses, urojmë e vajza për zgjedhjen, inshallah keni fatë dhe bini në event parë prej diasporës apo prej garave në ndërkombëtare, telefonë të minalë ku t'hini në emision, o shpetim. Falni, falinderit shumë. Urojmë pra njerë pregzime, vajza suksese në të ardhmen dhe lutëmit në bëjë në i kurorë bukurie nga globi, nga bota. Falinderit. Jemi rikëthy tek Musli, Kuqi dhe Prishtina Band, që tani me i rimësu të dashur publik me i pa të përjavshëm në emisionin tonë në Kosovë Show. Musli, nëse nuk gaboj, vazhdimisht në për dasma, mbremirinori ki këta djemë mrapa, që është gjysa punës me i pas të në këta djemë mrapa, kështu. Muzikali është mirë, gjysa punës. A për ki i fështje me punu më ta? Jo, shumë letë është me punu, se kërë ki një grupë, si kur këta që janë profesionë lista, ki shumë kalaj. Shkon, do është ma shumë... Që të borgja i lau, që i ka posë, Muslija? Që datë? Do është ma gjysën, që ka i herë, pivanon, ka i herë... Ja, ja, kjo në herë për para. Nuk dojnë në të sende. Ha? Po thë Muslija? Nëse dojnë për para, i marim për para. A po, ha? I kisë, si në bank, hirë në binos. O, vërë drast, a shka i thojnë? Po, po. Mirë, Musli, je vazhdimisht në diasporë në përmbrami të ndryshme në këtë diasporën shqiptare. Po, po. A ma mirë këtu, a atje, kjo pytja ju në që zakonisht. Qërë, verës ma mirë o këtu. Nësë dhe vërtet. Dimrit normal që është ma mirë atje. Të regëm sa dasë ma përmullës me kënu në vetë. Hajë të regëm, banë e sinqerë. Po, i shkojnë, na që i edhe punujme edhe jashtë, dykom 35-40 që atu... Dasë ma. Shkojnë. Do më thonë në sezonë të verës. Edhe pastaj... Shumë, ka kanë lekë. Pastaj i groma një na bromje. Të doshë publik, ju që deshironi të keni këtë rëkjesër dhe këtë burë, e keni një adresë, Prishtina Band dhe Musli Kuqi. Kështu që, nëse nuk mëni me gjithë këta, e kemë në një menagerë që është në Zvicër Avinselimi, i cili i ka shumicën e këngëtarëve në dispozicion për dasmat e juaja dhe hëngjët tjera familjarë. A vërnja i zgjidhë këtë problemet? Po. Prej, këngëtarit e derit... Gjithë. A i fëtoni mja hek duvok i nusës. A vërnja një farë rami që ishti, një farë fëtoni dhe i farë darë dhe? E punon në këtë punë shumë... Në shtë rëtet, edhe e banë në mënyrë profesionale. Po. Se dhe e vend. Atëhere, e kam një propozim. Me naknu qërë i lauzin. Po. A banë, për fund, qërë i lauzin. Qka dush, be? Qorin. Qorin, bur. Për fund. Qorin, qorin. A banë? Shkojmë. Palim dhe i shumë. Jo, dhe qërë i lauzin. Po tri më i shkon se po qaklan.
Dit që është ka gjatë pasku me hangër bukë e më kthy. Unë ditë e kishe kryti se kisha. Po ti lipe çorë lodhë. Ja mirë, po më thash më së pak më shkurt. Me lipe tjetër ta kshu kënuaj tjetër. Të dashur shikuesit tonë në emër të stafit televiziv dhe realizues të këtij emisioni në emër të Prishtina Band Muslis edhe e pata me dhe vajzën që na iki këtu qendresën shkoj sepse ishim kallablak në fund e përmbyllim këtë emision të përjavshëm në Kosovë Show. Me shpresë dëshimi ja unashme. Faleminderit publik këtu dhe ju që na ndoqët deri në fund të këtij emisioni. Shihemi ja unashme.